Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka nisur shpërndarjen e materialeve zgjedhore në të gjithë vendin nga dita e martë. Në qarkun e Gjirokastrës tashmë kanë bërritur baza materiale dhe janë marrë masa për mbarvajtjen e zgjedhjeve që do të mbahen ditën e diel. Kam bërritur gjitha kutit së bashku me materialet e tyre për të 67 AQV-t dhe më pas janë sistemuar nga KZAZ-ja si pas AQV-ve për katse. Të gjitha materialet që kanë nga KZAZ-ja kanë qenë si pas procedurale për katse dhe si pas të gjitha pikat të parashtruara në kodin zgjedhor. KZAZ-ja në ushtja edhe në dhe bashkiste Belen kanë funksionuar normalisht gjatë gjithë kohës që kur është miratuar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Kemi respektuar afatet për paraqitjen e dokumentave dhe tani jemi në valën e përgatitjes së dokumentacionit për kompletimin e komisionerëve të qendrave të votimit dhe të grupeve të numërimit. Gjithashtu kanë ardhur materialet nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, janë sistemuar pranë KZAZ-s dhe i kemi përgatitur për t'i ndarë në ditën e shtunë që do t'i marrin qendrat e votimit. Baza materiale ka ardhur morë konform rregullat dhe çdo gjë është në rregull. Tani po presim thjesht të administrojmë procesin për shpërndarjen e materialeve dhe zhvillimin e ditës së votimeve. Qendrat e votimit janë gati të gjitha, janë afishuar lista e votuesve, është kontrolluar që gjithë kushtet teknike e qendrave pra të ditë të jetë në kushtet optimale dhe çdo gjë është në rregull deri tani. Dhe komisionerët nga të gjitha palët janë plotësuar, janë marrë vendimet. Përfaqësuesit e partive politike në KZAZ janë paraqitur që në momentin e parë, që janë mbuluar. Puna ka ecur mirë. Për sa i përket bazës materiale, që i takon KQZ-s me gjithë pjesën e saj që ka bërë ato kontratat, ka ardhur komplet, duke filluar që nga pajisjet pej, baza materiale në për qendrat e votimit, komplet listat e partive politike për këshilltar, për kryetar, apo gjithë procedura është e rregullt, deri tani nuk kemi pasur asnjë problem me bazën materiale, edhe me pjesën e vendit ku do të zhvillohet numërimi. Si që shikoni, është bërë pothuajse gjithë sala gati me tavolinat e numërimit, me monitor, me internet, me gjithë pajiset e bazë materiale që na nevojit janë. Tashmë kemi dhe bazë materiale prezent, janë instaluar edhe pajiset elektronike dhe kutit e votimit janë prezent këtu ku ne po kontaktojmë së bashku. Dhe së bashku kemi bërë magazinimin e kutive të votimit dhe inkosisht kuti vendimëse që na duhen gjatë procesit votimit. KZAZ-ja ka realizuar vendimet për të gjitha qendrat e votimit, ku ne si KZAZ-ja kemi gjithsej 17 qendra votimi. Ndërkohë, një ditë para zgjedhjeve do bëhet edhe shpërndarja e bazës materiale në të gjitha qendrat e votimit që do jenë në jurisdiksionin e këtyre KZAZ-ve, sipas afateve të përcaktuara nga ligji.